mbretje të ndëruar shikueste e Radio Televizionit Syri Blu. Kësaj radhe jeni me mua Andolinën, por këtë herë me një emision kulturor, ku kam tëftuar një regjisor dhe dy aktor të filmit të cilet do në shpalosin shumë risi nga jeta filmike. Pa unë bërko, do i prezentoj dhe mësafire që janë këtu dhe shpresoj se do të kënaqeni me materialin që kemi përgatitur për ju. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Kësaj radhe kemi tëftuar zotri Valton Jakupin, zotri Naski Abdigjikun dhe zotri Shukri Ademin. Valton Jakupi, regjisor i kinematografisë filmike dhe vizionare me interes të thellë në forma shprese vizuale për publikun shqiptar dhe të huaj. Regjisori Valton Jakupi është me prejardhje nga fshati Tërnovc, komuna e Bujanovcit, i cili jeton aktualisht në Zvicër. Pas sukseseve të premierës së filmit Romanca e Hidhur në Vendlindje dhe premierës së cila u mbajt në Zvicër, pas projektit Gjigant, pastaj vjen projekti Gjigant i mbretit Skënderbeu, i cili sipas informatave fillon në muajin shtator të xhirohet. Tani është edhe skenari i gatshëm për të zhvilluar edhe filmin e radhës, i cili ka një kod. Mirë se vjen në Radio Televizionin Syri Blu, filmi i radhës, i Vuajtjev, apo i Harejes? Pikëspari, falenderoj shumë në Radio Televizionin Syri Blu, që ne e mundësive jo vetëm neve artistëve, por gjithë aktivistëve që janë në mërgat, të shprej mendimin dhe aktivitetet të tyre. Filmi i radhës e ka një kod, dhe më thonë që flitet për një kod, por nuk është ndonjë kod sekret apo kod im shef, por është kod i cilin e përket neve gjithve komunitetin shqiptar, ose gjithë poplin shqiptar, dhe për atë titullin e projektit filmit arsëshëm e kemi titullu Kodi jetës. Që me këtë titull, mbrenda këti titulli, më shihje dhe më thonë ose trajtojt një tem e cilë është problematike të kombi shqiptar, sepse se që kam cekur dhe më herët, gjatë projekteve filmike kam dëshirë që ti rrohi temat negative të kombi im, që në përmes filmit të japim një mesaj për pjesë negative që s'paku t'i përmjësojmë ato, posë që rrisht edhe skenari këti filmit është shpunuar në atë mënyrë, që është tituluar Kodi jetës, që ka shumë shka që më shifet më rendar Kodi jetës. Këtë pranesh kemi edhe skenarin e filmit të radhës, pra filmit Kodi inderit, i cili ka shumë fletë këtu. Si e përmbledhë gjithë këtë, Valtoni? Ky film, dhe me thëmë, flitet komplet për jetën e një personë ose jetën e disa personave, ku mbi të gjitha, dhe me thëmë, është një kod, që titulli i punës është Kodi inderit. Flitet për, dhe me thëmë, është skenari përgatitur nga unë, veti shkruajtur, dhe me thëmë, kam shkruajtur këtë skenar, për shkak se më kam penguar gjithmon këto antë negative që janë tek ne shqiptarët. Filmi është i bazuar në komplet në një ngjarje të vërtet, që mundem të them lirisht se 80% ata që shikojnë këtë film, mund të gjenjë një pjesë tjetër së tyre në rënda këti filmi. Rënda këti filmi. Valton, apo në këtë rast regjisor, thatë se vetë e këni shkruajtur, do me thonë, gjithë planin për filmin e radhës që du tjetë, por am të regonë, sa kohë ju merë kjo, pasi që është një punë mjaftë ngjeshur dhe lip shumë menquri, kohë, angazhim të madhë? Po, është të vërtet se para se me shkrujt një skenar nuk mund të shkruash, do me thonë, aty për aty për shkruj skenarin. Unë shemull kam pasu vështërsin këtë skenar 4 muaj nuk kam mundur të kyqem spakon gjonat elementare të shkruj këtë skenar, por do me thonë është puna vizioni jo një mbrendshëm, dhe me thonë psikologik, që një natë shemull më kanë ardhë ato ide dhe kanë filluar me njëherë, kanë filluar të shkruaj dhe ne e themi gjithë ne, dhe me thonë që shkruajnë filma, e themi se na u hapë vizioni i skenarit dhe nuk është letë të shkruajt një skenar i filmi, sepse ke të bëj me shumë karakteri, ke të bëj me shumë role dhe du është i ndjesh ato shpirtnisht për të qitur në fletë dhe është një punë shumë e vështirë, po e bëj me shumë dashuri dhe me shumë vullnet skenarin e film. Do me thanë, i vetëm pandihme në dikuj tjetër, ke arrit që ta përfundosh gjithë skenarin, apo ka qenë dikush që t'ka ndihmu? Jo, skenarët kresisht i shkruaj vetë, pandihme në askujt,
Por para se të filloj skenarin, ja tregojnë dokujt personave të besueshëm idenë, se është kjo ide e mirë që ta shkruaj apo jo, dhe nëse më japin përgjigje pozitive ose i pëlqen atyre personave që i besoj, atëherë filloj shkruaj, por shkruaj zakonisht te unë shembull, çdo skenarist i ka vetit e veta, unë gjatë ditës mund të shkruaj asgjë. Domethënë kresë skenari është shkruajtur natën, domethënë gjithmonë natën e kemi ato idet, ato iluzionet, ato fantazitë e skenarit, që skenarin ditën nuk e prek ose nuk mundim, por vetëm natën. Kërkon qetësi apo? Qetësi edhe për neve artistëve nata është e punës. Domethënë më shumë kemi iluzione, më shumë kemi mendime, ide dhe dita jo për shkak qetësisë, po nuk e di. Kjo ndodhe krejta të shumica artistëve që më shumë e preferojnë natën se sa ditën. Mirë, këtu në studio kemi edhe dy aktorët. Çfarë mund na thoni rreth këtij projekti filmik? Për shembull, a ju ka ndodhur regjisorin këtë rast ju caktoi një rol dhe ju mos jeni të kënaqur apo kërkoni një ndryshim? Nuk as nuk bën me ndodhe, për shembull kur regjisori ta cakton një rol, do të i shef gjana të ndryshe. E aktorit mbetet ta aplikoje, ta zbatoje. Edhe si zakonisht ndodhë gjithmonë ashtu. Momentalisht mu ka besu një rol nga Valtoni edhe atë do të zbataj. Do e shofim masë ndej. Gradualisht. Mirë, Shuke? Çfarë mund na thuash rreth këtij projekti filmik? A je ndjeni pak a shumë se çfarë do të ketë dhe po, jam ndjeni. Cili është mendimi jot për gjithë këtë skenar që kemi këtu? Jam ndjeni për filmin. Kemi biseduar me regjisorin, me Valtonin. Kemi marrë kohë për me analizu se çfarë do të bëjmë, çka do të bëhet fjalë për gjitha këtua. Dhe me sa e shofun, skenari është definitivisht i përfunduar, apo? Po, skenari është i përfunduar dhe është marrë licenca, ku i marrim ne licencat për skenar për drejtat e filmi që të realizojmë në popull, sepse duhet licensohet dhe një komision që ta verifikoj se a ka elemente raciste apo elemente ndryshme dhe a ka diçka të tillë që është ndalume ose për fëmijë ose për të rritur dhe është e licensuar që pritet vetëm realizimi në teren ose realizimi me ushtrimet me aktorët e filmit, domethënë është krejtësisht në rregull, po ashtu edhe stafi teknik është i gatshëm që të fillojmë punën. Me sa pashu në duke shpletu fletet atë, do më thonë, është gjitha skenari në gjuhën Shqipe, apo? Skenari është... Ka në i sken me ndo një gjuhë tjetër dytë apo tretë? Skenari është, kryesisht është në gjuhën Shqipe, por ka edhe elementë, ose janë disa role që luan në gjuhën Gjermane, shemull është advokatët ose prokurorët që janë mrenda filmit, janë, dhe më thonë, ata flasin në gjuhën Gjermane, sepse zhvillohet në një vend të Europës, dhe, po shumica, dhe më thonë, shumica është në gjuhën Shqipe. Por shkak se tematika filmit është në gjuhën Shqipe, por e ndërlidhur edhe me gjuhën Gjermane. Po muzika rrët filmit? Muzikën rrët filmit kemi diskutuar me stafin teknik, do tjetë një muzikë speciale me efektet e filmit, sepse ka... Ky film do të ketë shumë efekte, sepse është një film e zhanrit dramë, tragedi, dhe duhet një muzikë efektive ose me efekte, me elementet të efekteve të ndryshme, për shkak se të dalë sa ma mirë ose ma kjarë, që e mëllë skenët ku ka dhimshmëri ose ku ka tragedi, po ka dhe loj pjesë të aksionit aty për aty ka, dhe më thonë, skenat të filmit. Po, isha ndalur edhe të Knaski dhe Shuki me këtë rast, pres një përgjigje nga ju të dytë. Muzika, a me ndoni se e ndreq edhe ma shumë rullin, për derisa edhe një muzikë shkojnë ashtu për një herë, me ata që ka zhvillohet në aktrim? Unë me ndoj se po. E regulon. E bon që tjetë ma shumë ndishme? Po. Me ndoj, një që shta Valtoni,
aty ku është tragjedi, domethënë e kupton bazë muzikës që vjen një tragjedi ose aty ku është e dhëmshme që shtojmë na, është diçka muzika më ndryshe. Më ndryshe. Domethënë ja vlen me pas muzikën, normal. Ja nuk diskutohet, është për shembull tonaliteti i muzikës, masaj ndaj ritmi i muzikës që filmit t'i japin me efektet e muzikës nënkuptohet skena çka do të ndodhe, paraprësisht. Pritet diçka e mirë apo pritet diçka e dhëmshme ose gjithsesi muzika është një paralajmërim apo jo? Është një paralajmërim. Apo okay. Edhe duhet patjetër të ketë muzika në film. Siç ndodh në gjitha filmat. Në botën e filmit, po. Okej. Përderisa ne flasim për skenarin, flasim për për filmin, muzikën e tjera, a na tregon pak a shumë se ku do të zhvillohet ky film? Filmi do zhvillohet 80% dikun në Troje shqiptare. Nuk po e zbulojmë vendin se ku, por dikun në Troje shqiptare, në Kosovë, Lugin apo Shqipëri apo në Mal të Zi, dhe 30% ose një pjesë shumë e vogël do të jetë në vendet europiane. Do të thonë sidomos në Zvicër ose Gjermani, po ndodh në shtatë ndonjë qytet ose shtet tjetër të Evropës, por shumica e zhvillimeve do të jetë atje në një vend shqiptar, sepse flitet për një traditë ose për një problematikë që ndodh brenda shqiptarëve. Po, pikërisht për këtë dhe duhet po kodi i nderit, po. Po. Okej. Do me thonë, a ke aktorët preferum që janë në film? Në këtë film do të ndryshoj stafi i kastit të aktorëve, do me thonë, nuk do tjetë si herëve të kaluara. Njëherë për njëherë, aktorët caktuar, do me thonë, të filmit, dhe që gjithëherë kam pasur afër, edhe qoftë në lloj-lloj ndime, do me thonë, është aktori Naske dhe aktori Shukriu, që gjithëherë kam pas në ndim, do më thonë krat gjatë i kam pas të projekteve filmike, dhe të këta kam shumë besim të madhë që i realizojnë gjitha rolet të cilët i caktojmë ne. Ja kanë arrit, po, në atë rol që ju ke... Unë i besoj këtyve dyve, i besoj dhe nuk lodhëm shumë se si do të luajnë rolin mira, apo do të luajnë, do më thonë, me elementet dopta, sepse... Keni vlerësim shumë pozitiv, sepse edhe në jetën private, do të thotë qëndrojmë së bashku dhe konsultohemi gjithherë mes vete. Po ashtu, ky film do të përbohet prej 70%, 70-80% të aktorëve profesional nga Kosova dhe Maqedonia, kryesisht aktorë të posa diplomuar nga Akademitë e Arteve, por do të ketë fytyra shumë të njohura të kinematografisë të Kosovës, që do të ndryshoj tash prej filmeve të tjerë. Po ashtu, në këtë film kam dhënë edhe hapësirë dhe mos them hera parë, sepse gjithëherë në filmat ku kemi punuar ne ka pas rolet të fëmijëve, por në këtë film do të ketë më shumë kohë ose më shumë hapësirë për fëmijët, shembull që është për mua një krenari e madhe, shembull që edhe fëmijët i kyçim në kinematografi. Gjë më tani, shembull, mendojmë që do të luajnë shembull prej aktorëve ti cekit disa, vetëm disa shembull, Etina Saliu është, Vanessa Sadriu është nga Austria, Blerim Hasani është një aktor nga Kosova atje, Blerim Abazi, Oriana Bytyqi është nga Franca, që do të vinë, domethënë do të jem pjesëmarrës të filmit. Dhe nëpërmes castingut, domethënë do të inkuadron edhe aktorë tjerë. Po, më tregon pak tek fëmijët, nga cila mosh duhet që të jenë, që të marrin pjesë? Fëmijët këto është prej moshës... Përcaktuar, ndoj mosh. Po, janë përcaktuara, dhe më thonë është, roli fëmijëve është prej moshës 5 vjeqë, dhe më thonë 5-6 vjeqë, deri në moshën 11 vjeqarë, që i luajnë në rolit e fëmijëve, si pas skenarit, por në rolit statiste mundin me qenë edhe 16-17 vjeqë. Sa e kitë vështirë të punosh me fëmijët e kësaj moshe? Me fëmijët është pak më vështirë si për regjisorin edhe për stafin e aktorëve, është më vështirë sepse duhet me një procedur krejtësisht tjetër më marrë me të punohet me fëmijë, të mirët me fëmijë, dhe më shumë duhet punë psikologjike sesa punë artistike të fëmijët,
sepse aja ka zhvilluar botën e vetë, aja ka andrën e vetë dhe nuk duhet të ndërhym me kinematografi që t'ja prishim andrën ose të ndërhym dhe me thonë në mendimet e atyre, por në, unë e them gjithër në kur të punoj me fëmi, gjithër fëmi është regjisor, kurse regjisori është aktor, sepse duhet ma shumë të ndërgjën fëmi ose sa na vetë qka e regjisor ose aktor. Dhe me thonë, duhet t'ja lem të shprejt lirisht fëmiu atë qka mendon, sepse ka pasë dhe ka fëmi që e ka idenë më të forë që e regjisorit dhe duhet të apranoj. Ka ndodhë dhe kjo? Ka ndodhë shumë që... Matë që ka fëmiju apranë? Po, fëmi të ka një bo shumë ma zhvillume, të them se ne, do më thonë se ne, dhe duhet të apranojmë ne, deshëm apo nuk deshëm, sepse ka fëmi që regjisorit e le pa fjallë hiqë, me idejët e atyre, por duhet të apranojmë, do më thonë atë, sepse edhe fëmiju ditën e parë ose dytën e kupton se qëfar rëndësi ose qëfar pozite ka në projektin filmik. Okej, ndërsa ne do të kthehemi pas pak edhe me bisedën nga fundi emisionit, për kësaj radhe, tani do të shkojmë me një këngë kënduar nga Visar Bityqi dhe Halit Gollaku, do e ndjekum, me pastaj do kthehemi me pyetjet në vazhdim.
what's as nice a bar? A man young was bare and he was funny, what's as nice a Me një teknik shumë modern të sodit, ku ka
domethënë është edhe droni, krani, shina dhe të tjerë, domethënë stafi teknik dhe është një buxhet i mjaftueshëm dhe për atë arsye domethënë edhe ne edhe kërkojmë sponsor që ta ndihmojnë këtë film. A keni ndonjë sponsor për momentin? Apo jeni në kërkim? Jemi në kërkim dhe i kemi disa oferta hapura, ku e falenderojmë shumë Radio Televizioni Syri Blu, që në mënyrë morale dhe financiare, do më thonë, në përkranë në këtë projekt filmik, po dhe në projektet e kalume dhe në projektet e ardhshme, por nuk do t'i mbetit vetëm Radio Televizioni Syri Blu që ta financojë këtë film, për shkak se është një kosto shumë e madhe dhe kërkojmë nga donatorë tjerë apo nga ata që e dojnë artin që ta ndihmojnë filmin dhe ta ndihmojnë sponsorin Syri Blu që t'ja letojë edhe atij financat, sepse nuk është barrë ose obligimi i Radio Televizioni Syri Blu ta financojë filmin, por na letojë dhe të startojmë sa më shpejt me filmin, ku ne kemi parashikuar shembull në fund muajit prill, në fillim të muajit maj, që startojmë me gjinime në Europë dhe në Kosovë. Po, ku do startoni së pari? Këtu në Europë apo do t'jeni me ndonjë vend caktuar në Kosovë? Ne, si pas bisedet që kemi bo me aktorin Naskë dhe me aktorin Shukri Ademi, me ndonjë që startojmë Kosovë, njerë, sepse ti përfundojmë skenat më të mëdhaja që janë, do më t'i përfundojmë, dhe ato skenat më të vogla që janë këtu në Europë apo në vend në mërgatë, ti lojmë për fund dhe sepse ashtu është të montajët do të bët dhe gjanët efektive do të bënë këtu në Evropë dhe do të mbesin skenat më të vogla këtu në Evropë. Po, Naskit edhe Shukit, sa ju premton kua që t'jenë në këtë projekt filmik? A i duhet që t'leni diqka anash që t'mireni vete me filmin apo? Normalisht që po, unë përshembul e kom atelien time ku punoj edhe në duhet shkyqem një mujt ditë sa ka nevoj për gjirimin e skenave të filmit. Do me thonë, komplet një mujt të angazhum direkt vetëm të këtë filmi? Normal po. Normal po. Në varët si shkojnë rjerë, që si rjerë në gjanët, për shembol gjatë gjirimeve, stafi teknik një në tjetër aktor të zgjatë një mujt apo dy mujt, gjithë shkanë varët. Edhe nga roli, se të një tërsa këtu sa lipë se të ko për një aktor? Gjithësësi. Po, Shuki? Mesta, e di roli në temën, unë mendoj se gjirimet i kam veç në Zvicër, e di se jam veç në Zvicër, me thonë, unë se kam pa tjetër më konë në Kosovë. Edhe në... Po, do me thonë, unë i kam gjirimet këtu edhe unë jam këtu. Po, Naski, është vetëm... Jo, roli që ma ka besu Valtoni dhe të ketë edhe... Apo të jesh prezent në gjitha ku do zhvillohet filmit? Në gjitha vendet. Gjitha vendet. Oke. Të lidhëm edhe më pak, sepse Naske ka një rol, në cilën në jetën reale, në jetën reale është krejtësish në ndryshe nga jeta e roli që do të luaj, por kjo është për mua, dhe më thë si regjisor është një aftësi e një aktori, sepse luan komplet krejtësish në një karakter në ndryshe, se sa që është një jetën reale, po është edhe Shukriu, dhe me thënë, e lua një rol, sikur rolin e kaluar të filmit, nuk është arogant në jetën reale, është gjalli mirë shumë, është por, rolin, dhe me thënë, rolin e luan, ku ka raste impulsive, dhe dhe me thënë, ka raste ku e ngrit nervozitetin, ose është ma impulsiv, ku për atë e unë kam besim shumë të madhe të këta dy, dhe kam pos që jemi akurë, kolegë, aktor, për jemi edhe në jetën privat, jemi me që të shokë. Mirë, onë saj përket gjithë kësaj, ne ish palosëm pika shkurta dhe nuk kam dyshim, vetëm ju uroj shumë sukses. Neve nuk në mbetit kur gjithë tjetër, vetëm që të mos buloj më shumë. T'jalem gjitha këto kohës dhe këthejemi, në basi të përfundoni gjitha pun, t'jeni rehat, këthejemi prak në studio dhe t'i diskutojmë prak gjitha to suksesin, vështërësit, gjitha sepse në basë gjitha suksesi është një vështërësi e madha, apo jo? Po, e vërtet është. Pra te dhe them gjithërë se Radio Televizioni Syri Blu je hep mundësin të rinjve ose aktivizve ose aktore, pa ma parësysh artistve në përgjithësi, që të shprejnë mendimin të tyre dhe pasi që është i vetëmi me djumë në gjithë mërgatën dhe në gjithë diasporën shqiptare që une e këquaj gjithër ambasada shqiptare, nuk kemi ka shkojnë për posë këtu, vim të shprejnë mendimin tonë. Shumë faleminderit.
Unë ju falenderoj që ishit këtu prezent në emisionin ton kulturor, por thash nuk do e lëmë me kaq. Do të ktheheni prap, mbasi ta përfundoni gjithë projektin filmik. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë prisirit blu. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ishte pra kjo e tëra që ka përgatitur sot për emisionin ton kulturor. Ne do të shihemi edhe me projekte tjera dhe me mysafirë të tjerë. Do i lëmë gjitha këto kohës. Deri atëherë, miropafshim.